Ky është ditari orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Grupet parlamentare të mazhorancës në Bundestagun gjerman votuan pro hapjes së negociatave me Shqipërinë, por 9 kushte që lidhen me dresin funksionale dhe zgjedhjet e lira mbajnë pa afat nisjen e negociatave të antarësimit, përmbushja e tyre reflektohet edhe në zgjidhjen e krizës politike në vend. Opozita hedh hapin e parë drejt dialogut me socialistët për reformën zgjedhore. Pas takimit me kreun e OSB-s Bern Boshart, Lulzim Basha vendos të dërgojë përfaqësues teknik në një tryezë, ku socialistët do të vëzhgojnë dhe të përfaqësohen nga Damian Gjiknuri. Këshilli i lartë i prokurorisë ndjen presion për ngritjen e prokurorisë speciale brenda muajit tetor. Kreu i KLP-s Gent Ibrahimi tha se struktura mund të fillojë nga puna edhe me më pak se 10 prokurorë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditarin orës 9. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të informoheni me të tjera lajme të cilat vijnë nga aktualiteti politik në vend dhe jo vetëm si këto. Donald Trump sulmoi Kinën dhe Iranin në fjalimin e tij në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Asnjë qeveri të mos mbështes dëshirën e Iranit për gjakderdhje. Ishte thirrja e presidentit amerikan, premton ashpërsim të sanksioneve. UEFA ka bërë publike stadiumet e futbollit që do të mirëpresin finalet e Champions League për 3 sezonet e ardhshme. Shën Petersburg mirëpret finalen e vitit 2021. Allianz Arena i Bayernit të Muniut zhvillon aktin final të kompeticionit më të rëndësishëm në vitin 2022. Finalja e Champions League për vitin 2023 do të zhvendoset në Londër në mitikun anglez të Wembleyt. Të nderuar shikues, me zhvillimet më të rëndësishme nga aktualiteti politik i orëve të fundit nga vendi, nisim dhe këtë hapësirë të parë informative. Grupet parlamentare të mazhorancës në Bundestagun gjerman votuan pro hapjes së negociatave me Shqipërinë, duke i hapur dritën njëshile qeverisë Angela Merkel për të mbështetur Tiranën në tetorin e ardhshëm në mbledhjen e Këshillit Evropian. Më pas gjërat pritet të vështërsohen, A2 CNN disponon dokumentin e hartuar nga CDU-CSU si dhe SPD, ku theksohet se para uljes në tryezën zyrtare të negociatave, Shqipëria duhet të zgjidhë një sër çështjesh. Grupi parlamentari CDU-CSU së Bundestagun gjerman votoi pro hapjes së negociatave me Shqipërinë, duke autorizuar qeverinë federale ta mbështesë Tiranën në mbledhjen e Këshillit Evropian tetorin e ardhshëm, por qëndrimi i tyre të akorsuar dhe me SPD-n ka një seri konstatimesh dhe kushtesh që Shqipëria duhet të plotësojë më pas. A2 CNN disponon dokumentin e hartuar, ku mes së tjerash kërkohet zgjidhja e krizës politike. Bundestagu gjerman u bën thirrje me ngulm të gjitha forcave demokratike në Shqipëri, që menjëherë të bëjnë çdo përpjekje për të kapërcyer sa më shpejt këtë krizë përmes dialogut politik, sepse përndryshe rruga për negociatat e antarësimit do të bëhet në mënyrë të konsiderueshme më e vështirë. Në këtë kontekst kërkohet që të sqarohet menjëherë legitimiteti i zgjedhjeve të 30 qershorit. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit të vitit 2019 ishin kryesisht paqësore, megjithatë mungon një vendim mbi ligjshmërinë e tyre. Nevojitet një vendim urgjent i gjykatës kushtetuese për ligjshmërinë e këtyre zgjedhjeve. Parlamentarët gjerman vëren gjithashtu mungesën e dënimeve për sa i përket krimeve zgjedhore. Prokuroria ka ndërmarrë një hetim kundër atyre që akuzohen për blerje votash. Megjithatë, deri tani nuk është lëshuar asnjë urdhër arresti. Duhet të fillojnë menjëherë procedime penale dhe të përfundojnë shpejt, sapo të vërtetohet një dyshim për veprën. Dokumenti në fjalë nuk përcakton një datë konkrete për konferencën e parë të antarësimit dhe këtu fillojnë kushtet që nisin me vënien në punë të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë për të vijuar me reformën zgjedhore. Të merret vendim për reformën zgjedhore, e cila të jetë në përputhje të plotë me rekomandimet e OSBE-dirit dhe siguron një financim transparent të partive dhe fushatave zgjedhore, si dhe të bazohet në rezultatet e komisionit ad hoc të reformës zgjedhore. Rishikimi i draftit të përgatitur atje duhet të bëhet në një dialog të hapur dhe gjithëpërfshirës të gjitha forcave politike. Kushtet shtohen për mbajtjen e konferencës së dytë të antarësimit dhe hapjen e kapitujve të parë të negociatave, ku kërkohet zbatimi i ligjit për reformën zgjedhore të iniciuar,
Fillimi i procedimeve penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët nuk u kualifikuan në procesin e vettingut për shkak të sjelljes së dënueshme, fillimi i ndjekjes penale dhe eventualisht i proceseve gjyqësore kundër atyre që lidhen me blerjen e votave në zgjedhje dhe ndjekjen serioze dhe të shpejtë të procedimeve. Angazhimi i strukturës speciale për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar dhe aftësia e saj për të punuar. Bundestagu i kërkon qeverisë gjermane që hapja e kapitujve të nisme gjyqësorin të drejtat themelore, drejtësinë, lirinë dhe sigurinë. Hapja dhe mbyllja e kapitujve të tjerë duhet të varet nga përparimi thelbësor në këtë fushë, thekson dokumenti. Kryeministri Edi Rama me njëherë pas vendimit të grupeve kryesore parlamentare të Bundestagut falenderoi, siç tha ai, më në fund votuan pro hapjes së negociatave. Ata që votuan kundër do t'i bindim në çdo hap me fakte se Shqipëria e meriton hapjen e negociatave. Faleminderit Angela për mbështetjen e pakursyer për Shqipërinë, reagoi me entuziazëm kryeministri Rama në Twitter. Mirënjohje ndaj ligjvënësve gjerman shprehu edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha, por çfarë thekson ai janë 9 kushte për të plotësuar që Shqipërisë t'i hapen negociatat për antarësim në BE. Ai duart troket kërkesat e reja për arrestimin dhe procedimin penal të personave të përfshirë në blerjen e votave dhe kërkesa për vendosur mbi legjitimitetin e procesit fars të 30 qershorit. Sipas Bashës, vendimi gjerman për hapjen me kushte të negociatave e ndihmon Shqipërinë për të kapërcyer krizën e rëndë politike, për të zhvilluar zgjedhje të lira e të ndershme dhe për një drejtësi të pavarur që ndëshkon politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin. Ai shprehu angazhimin e Partisë Demokratike në drejtim të përmbushjes sa më shpejt të kërkesave për nisjen e negociatave. Kreu Demokrat pritet që pas pak të dalë edhe në një deklaratë për mediat. Ndërkohë, pasi dorëzoi mandatet e deputetëve pas protestave të dhunshme në Tiranë, pas bllokimit të rrugëve në të gjithë vendin dhe pas bojkotit të paprecedent të zgjedhjeve lokale, opozita pranoi dje të dërgojë përfaqësuesit e saj në një tryezë dialogu me socialistët pikërisht për reformën zgjedhore. Vendimi u mor pas një vizite të kreut të OSB-s në Tiranë, Bern Boshart, që arriti ta bindë Lulzim Bashën, Monika Kuremadhin dhe krerët e partive të vogla opozitare. Opozita bëri një hap të parë drejt zgjidhjes së krizës duke pranuar të ulet në tryezën e reformës zgjedhore, edhe pse e ka bërë të qartë se ajo nuk mjafton për të kapërcyer ngërçin politik. Vendimi u mor pas një mbledhje prej 60 minutash të opozitës së bashkuar. Në takimin e thirrur nga Lulzim Basha, nuk mungoi asnjë prej alatëve, përfshirë edhe shpëtimi i Drizin që rrallëherë shihet në Partinë Demokratike, njëkohësisht me Vangel Dulen. Opozita e bashkuar mori vendimin për të marrë pjesë në konferencën që organizohet për sa i përket proceseve zgjedhore e sistemit në nivel teknik. Ndonse zyrtarisht opozita thosë se do të përfaqësohet në nivel teknik, demokratët do të dërgojnë Ivi Kason, sekretarin e tyre për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, së bashku me Muharrem Cakën nga LSI dhe Arjan Madhin e Partisë Republikane. E pyetur nga dy CNN nëse pranimi i ftesës afron mundësinë e zgjidhjes së krizës politike, Kryemadhi u tregua evazive. Problemi nuk ka qenë asnjëherë opozita për zgjidhjen e krizës. Problemi ka qenë gjithmonë kryeministri me kupolën e tij oligarkike kriminale, sepse opozita ka qenë gjithmonë për institucionalizimin e dialogut. Ftesa për Partinë Demokratike u firmos edhe nga Rudina Hajdari, bashkëkryetare e Komisionit të Reformës Zgjedhore, e cila i kujtoi opozitës i jashtkuvendit rëndësinë e reformës. Opozita patjetër duhet të bëhet pjesë e kësaj tryeze, sepse reforma zgjedhore është kali betejës që do ta forcojë opozitën, do të japi shqiptarëve zgjedhje të lira, të ndershme, të pakontestuara. Bashkëiniciatori i tryezës për zgjidhjen, misioni i OSB-s, ambasadori Bern Boshart, u ftua nga Lulzim Basha për të njohur marsyet që e çuan opozitën të pranonte ftesën, ndonse më herët kryedemokrati nuk ja kishte kursyer kritikat. Pres akoma që OSB-ja në Tiranë të shprehet për raportin OSB-Odirit, pres akoma të shprehet për 3 kryebashkiakët me rekorde kriminale, pres të shprehet për shkeljet e rënda të kushtetutës së ligjit. Miratimi me konsensusit të gjitha palëve politike e reformës zgjedhore është një nga kërkesat insistuese të faktorit ndërkombëtar, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara.
Tryeza e shumë diskutuar së fundmi, e cila është propozuar dhe ndërmjetësuar nga OSBE dhe ditën e sotme do t'i ul palët në një tryezë të përbashkët, edhe pse në nivel teknik do të nisë për më pak se 20 minuta sipas orarit zyrtar të përcaktuar. Megjithatë, reporterja dy CNN Klementina Cenkollari tashmë ka mbërritur atje dhe na jep detajet e para nisjes së kësaj tryeze. Klementina, mirë se vjen. Përshëndetje Alba, në fakt nuk kam mbërritur vetëm unë, por kam mbërritur edhe disa prej anëtarëve të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, kryesisht socialistët. Unë shoh që kam mbërritur tashmë bashkëkryetari i komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, zoti Damian Gjiknuri, së bashku me deputetët Blerina Gjylameti dhe Alket Hyseini, ndërsa pritet që të mbërrihen natyrisht edhe anëtarët e tjerë të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, por vëmendja është tek qëndrimi që do të mbajë opozita, e cila përfaqësohet sot në këtë tryezë me zotin Ivi Kaso, sekretarin për çështjet të zgjedhore në Partinë Demokratike, së bashku me Muharrem Cakën e LSI-s dhe Arjan Madhin e Partisë Republikane. Burimet e mia flasin se sot opozita do të mbajë një qëndrim të qartë se çfarë pret ajo nga reforma zgjedhore dhe cilat janë ndërhyrjet kryesore që duhet të përfshijë ligji zgjedhor. Pritet që veçanërisht Partia Demokratike të rikthehet edhe një herë atë që e cilëson mungesë të vullnetit të kryeministrit Edi Rama për të kandiduar figura të pastra në pushtetin vendor dhe për këtë arsye pritet që të propozohen të rishikohet pra legjislacioni në mënyrë që të eliminohet mundësia për të kandiduar dhe për më tepër për të larguar personat të cilët kanë probleme me drejtsinë. Pritet gjithashtu që opozita të rikthehet kritikave lidhur me faktin që Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore bashkëdrejtohet nga zoti Damian Gjiknuri, një emër i cili është vënë në qendër të akuzave të Partisë Socialiste për shkak se sipas demokratëve duhet të hetohet si pjesë e dosjes 184. Po ashtu burimet pranë opozitës flasin se do duhet të presim surpriza në këtë mbledhje të sotme në këtë tryezë të thirrur nga misioni i OSBE-s dhe nga Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore që ka në fokus pikërisht sistemin zgjedhor. Interesante është Alba se në një njëjtën kohë kryetari i opozitës zoti Lulzim Basha ka thirrur në selinë e Partisë Demokratike në orën 9:30 minuta një bashkëbisedim me gazetarët. Klementina, unë të falenderoj për informacionet paraprake, le të presim për komunikimin e vendimeve nga zoti Basha, njëkohësisht edhe nga kjo tryezë kaq e famshme për orët e fundit. Falenderoj, do të kemi lidhje të tjera bashkëkohor pasore. Dhe kone në studion e Ditarit jemi rikthyer me të ftuarin e parë për ditën e sotme. Zoti Arben Çeku, ish ambasador dhe analist për çështjet e integrimit dhe rajonit, është bashkuar me ne. Mirë se vini. Mirëmëngjes. Zoti Çeku, opozita edhe pse në nivel teknik sot po ulet në një tryezë dhe kjo në emër të reformës zgjedhore, megjithatë orët e fundit kemi marrë një lajm të mirë apo të keq, do na e thoni ju, një po të kushtëzuar nga Bundestagu gjerman që ndoshta do të kushtëzojë edhe vendimin final. Okej, po ndjek lajmet edhe po shoh që në fakt qeveria akoma nuk e ka lexuar mirë rekomandimin e Gjermanisë për hapjen e negociatave dhe nuk do duhej që Damian Gjiknuri, njëri nga më të akuzuarit për çështjen e votave, të procesit elektoral të Dibrës edhe proceseve të tjera, të qëndrojë aty si një pengesë për vijimin e dialogut, qoftë edhe me një përfaqësim teknik të opozitës. Duhet ishte gjetur një zgjidhje teknike nga majoranca për ta zhvendosur Gjiknurin në një pozicion tjetër dhe të mos ishte aty si një pengesë, ndoshta edhe një justifikim i opozitës. Megjithatë, mos ta harrojmë faktin se zoti Gjiknuri u vetë ofrua për të dorëhequr, por kjo nuk i mjaftoi opozitës dhe sot po ulet me të në tryezë. Është e pamjaftueshme. Unë për shpreh mendimin tim personal, integriteti i procesit të dialogut me një prezencë të tillë nuk është e besueshme dhe nuk është sinqert nga ana e majorancës. Duhej që një figurë tjetër përfaqësuese e majorancës të ishte në tryezë, aq më tepër që të gjithë e dimë që drafti i reformës elektorale kishte përfunduar që në dhjetor të vitit 2018 dhe ky dialog dhe ky proces nuk është aq i vështirë sa pritej të ishte. Prandaj unë sugjeroj dhe mendoj se largimi i zotit Gjiknuri nga ky komision ad hoc do të ishte një hap nga ana e majorancës dhe do të tregonte që majoranca ka lexuar me vëmendje
dokumentin e qeverisë gjermane dhe grupit parlamentar për hapjen e negociatave. Ky ishte një hap paraprak, por mbeti në stadin e propozimit. Le të rikthehemi vendimit të mbrëmshëm që vjen nga Bundestagu gjerman dhe partitë kryesore politike andje. Një po e kushtëzuar e cila në fakt ishte paralajmëruar prej ditësh. Çfarë do thotë praktikisht për Shqipërinë? Në mënyrë të përmbledhur, mendoj se është një po për Shqipërinë dhe një jo për qeverinë, sepse vendosja e shumë kushteve të tilla, të cilat duhet i plotësojë kjo mazhorancë, tregon që ka një skepticizëm të madh dhe janë bërë hapa mbrapa në vend që të bëshin hapa përpara. Megjithatë, është një lajm çlirues edhe për mazhorancën, ka një vlerësim për përpjekjet që janë bërë deri më tani, por detyrat që janë përpara janë shumë të vështira për të plotësuar dhe unë mezi prisja që të shifja hapin e parë sot në Komisionin e Reformës Elektorale, ku du të kishte një zhvillim pozitiv, pra e gjitha kjo të shoqëroj me një hap pozitiv, megjithatë unë besoj që do ketë, për shkak edhe të presionit, një largim të gjiknurit nga Komisioni. Nuk e kam fjalën për personin konkret, por e kam fjalën për fenomenin e manipulimit të votave dhe procesit zgjedhor, ku kemi të lidhur me një kusht të CDU-CSU-s që është ajo për legitimitetin e zgjedhjeve të qershorit që e ka për detyrë tashmë gjykata e re kushtetuese. Dhe ju e prisni të reflektim nga mazhoranca në këto pak orë nga komunikimi i vendimit nga Gjermania? Natyrisht, sepse ky nuk është një dokument sekret për qeverinë, është një dokument që pak a shumë qeveria ka ditur dhe gjatë vizitës së tij në Gjermani, kryeministri Rama është njohur me pjesën ndërmuese të dokumentit dhe unë nuk e mohoj mundësinë që ai e ka patur për të negociuar disa nga pikat edhe në këndvështrimin tim ai ka arritur të ketë një sukses në zhvendosjen e kushtit, një nga kushtet që është problematike për të legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit, duke e zhvendosur në një nga kushtet që do vi pas në fazën e dytë të kushteve, pra jo në dy kushtet emergjente. Por ama tashmë artikulohet legitimiteti. Deri më sot nuk e kemi dëgjuar, kemi folur për zgjedhje të qeta, të mbajtura, një proces i finalizuar. Jo vetëm që artikulohet çështja e legitimitetit, por aty ka edhe një fjali ku thotë që pas vendimit të gjykatës kushtetuese, nëse vendoset për përsëritjen e zgjedhjeve, atëherë ato do të bëhen mbi bazën e kodit të ri zgjedhor që pritet të miratohet së shpejti. Që do thotë se në këndvështrimin e ekspertëve gjerman që kanë sugjeruar grupit parlamentar, shihet mundësia që gjykata kushtetuese së paku të marrë një vendim të qartë mbi legitimitetin e këtyre zgjedhjeve, duke ditur që më shumë se gjysma e bashkive nuk kishin kundër kandidat, pra ka vetëm një kandidat në zgjedhjet që janë zhvilluar dhe nga ana tjetër kemi një trup lokale elektorale, një parlamentare që është vetëm një ngjyrshe dhe nuk ka asnjë lloj elementi të pluralizmit në përbërjen e tyre, që do thotë se gjykata kushtetuese ka çfarë të thotë mbi legitimitetin e këtyre zgjedhjeve, ku është të cënuar parimi bazë i kushtetutës që është liria e përfaqësimit dhe ruajtja e rendit kushtetues në një vendi demokratik pluralist. Megjithatë, a mund të lexohet adresimi i kësaj kërkese për Shqipërinë si një lloj mirëbesimi ose sensibilizimi përballë kushteve dhe kërkesave që opozita tashmë ka prej muajsh, madje ka tërhequr veshin shpesh edhe faktorin ndërkombëtar duke e quajtur neglizhent dhe të pavëmendshëm? Në një farë mënyre me këtë qëndrim të Gjermanisë duket sikur të gjithë janë pak a shumë fitues. Qeveria ka marrë ponë e saj për propagandën dhe për relaksimin e brendshëm, të dialogut të brendshëm dhe debateve të brendshme, dhe njëkohësisht edhe në raportet ndërkombëtare duket më lehtësuar, edhe gjatë vizitës së tij në New York kam përshtypjen që zoti Rama do të jetë më i relaksuar tashmë pas këtij qëndrimi. Por nga ana tjetër edhe mazhoranca opozita shikon aty në renditjen e kushteve të gjitha qëndrimet që ajo ka mbajtur në raport me defektet që janë vënë re. Tashmë pritet që sfida të mbetet vendimarrjes së mazhorancës, sepse do të jemi realist, një pjesë e madhe e kriterjeve dhe detyrimeve janë të tilla që duhet të kalojnë me votë në parlament dhe ky parlament ka detyrën për të bërë hapat e nevojshëm përpara. Por pyetja e ardhshme është se sa afatgjatë do të jetë ky relaks. Në fakt, kushtet duken kushtëzuese për të dyja palët, jo vetëm për mazhorancën dhe palën që qeverisë, edhe për opozitën e cila ndoshta do detyrohet që për hir të reformës zgjedhore të fillojë të dialogojë. Sot ishte një gjysmë hap i parë. Është një hap i rëndësishëm, opozita nuk e ka mohuar dialogun. Opozita është për një dialog, por është për një dialog konkret dhe një dialog fasad. E para, e dyta, mendoj se përveç dy kritereve të para që lidhen me krimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë,
dhe miratimin e kodit zgjedhor, që duket se do t'jenë dy kushte që janë në plotësim e sipër. Pjesa tjetër e kushteve, për pjesën tjetër të kushteve jam skeptik që majoranca do të arrijë që t'i plotësojë, pavarësisht se një pjesë e tyre si ngritja e spakut për shembull apo disa çështje të tjera janë në proces dhe mund të përfundojnë, por në thelbin e vet Shqipëria kam përshtypjen që do të ketë një vonesë tjetër në ulje për hapjen e kapitullit 23 dhe 24 të negociatave me Bashkimin Për Evropian. këtë element dua t'ju pyes, edhe pa i njohur kushtet shtesë të Bundestagut, ne thoshim se procesi i cili mund të niste në 18 tetor mund të jetë i gjatë i shtrirë në kohë fizikisht. Tashmë duhet flasim për deadline të reja? Të jemi të sinqertë në përgjithësinë e lidershipin politik shqiptar nuk ka patur një problem për vonesat, problemi ka qenë për qytetarët dhe për Shqipërinë. Kam frikë se ky lloj mentaliteti dhe ky lloj statu quo-je e ngolitur si metodë punës së qeverive do të mbizotërojë dhe për qeverinë e rëndësishme është që të ulet së paku një herë me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian duke thënë që trokitëm o hap dera për integrim, pa integrimi do të marrë një kohë shumë të gjatë. Në fakt, për të kujtuar këtu teleshikuesve, Shqipëria ka bërë hapa mbrapa shumë nëse e krahasojmë me pozicionin që ajo ka patur se paku 10-15 vite më përpara kur ishte krah për krah me Kroacinë dhe vendet e tjera të rajonit dhe nuk ishte kaq mbrapa duke u diskutuar themi me një përqindje shumë të vogël me Sepse Maqedoninë. nëse analizojmë edhe një fakt të thjeshtë, atë numerik, edhe kushtet si numër kanë ardhur në rritje nga viti në vit, kur ne kemi pritur hapjen e derës dhe çeljen e negociatave. Është ironike që Shqipëria pas çdo viti merr një ose dy kushte shtesë, po t'i krahasojmë këto me kushtet e vitit 2018, sepse edhe në vitin 2018 Gjermania ka patur një predispozicion pozitiv për hapjen e negociatave me Shqipërinë, por kishte disa kushte, ndërkohë pastaj u shtua skepticizmi i Francës. Edhe sot që diskutojmë nuk është se është një fakt i kryer hapja e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian për shkak se ka ende vende skeptike, por pashë në dokumentin e kujdesshëm përgatitur nga Parlamenti Gjerman vjetëre edhe një nga kushtet e kriteret e pretenduara të Francës që në hapat e final do të ketë parasysh edhe predispozicioni dhe mundësia e vetë Bashkimit Evropian për të pranuar anëtar të ri, që është një nga kërkesat e Macron. Pra, një farë mënyrë e shlënë që ky dokument të marrë në konsiderat të gjitha pretendimet, është një dokument shumë dashamirës dhe ne du të jemi shumë mirënjohës Gjermanisë, grupit CDU-CSU, kur jemi tek mirënjohja, zoti Çeku, përfundimisht, a mund themi se ky vendim, kjo po e kushtëzuar, është një mëshirë dhe inkurajim apo meritokraci për Shqipërinë? Është një vlerësim për qëndrueshmërinë e shqiptarëve në orientimin e tyre pro-europian, është një inkurajim për reformat sigurisht dhe dëshmon dhe hedh poshtë të gjitha skepticizmat që Shqipëria mund të veçohet për disa arsye të tjera ekstra se sa ato që lidhen me kriteret e Bashkimit Evropian, pra është një marrëdhënie e sinqertë e Gjermanisë me Shqipëri, duke i thënë në sy njëri tjetrit të gjitha problematikat që janë. Në fakt, kushtet nuk vinë, ironikisht më them, kushtet nuk vinë nga Gjermania as nga Brukseli, por kushtet krijohen këtu nga keqëqeverisja dhe nga problemet e brendshme që krijon vetë klasa politike me produkti rrethanave aktuale. Zoti Çeku, unë ju falenderoj për analizën që sollët sot. Faleminderit juve. Ndërsa Afrim Krasniqi, të nderuar shikues, drejtuesi i Institutit të Studimeve Politike dhe Analisti A2CNN, na tha se jo vetëm në Gjermani, por në tërësi vendimarrja e nivelit të lartë të shteteve kryesore të BE-s është për hapje negociatash me kushte, si një vendim gjeostrategjik. Por nëse deri tani theksi është vënë tek reforma në drejtësi dhe pastrimi i sistemit nga korrupsioni, rezultatet e deritanishme nuk flasin për drejtësi cilësore profesionale. Ky duket jetë edhe fokusi i së ardhmes në rrugën tonë drejt BE-s. Pam njerëz që largohen dhe u larguan drejtuesi kryesor. Problemi është çfarë na lan pas. Nëse ne kemi larguar një anëtar gjykatës kushtetuese që ka pas një problem në deklarim, por që ka bërë 30 libra dhe ka bërë 500 vendime në gjykatën kushtetuese,
Dhe çështja kryesore është me kë zëvendësojmë sot. Ne nuk mund ta zëvendësojmë me një individ që është sjell shumë mirë, i ka letra në rregull, po s'ka bërë kurrë punë shkencore dhe nuk di të bëjë vendime gjykatëruese. Pra, ne kemi polemika për cilësinë e drejtësisë së re. Problemi është ata që do na hyjnë dhe janë më profesional apo do janë njerëz që kanë letra në rregull. Ne nuk kemi nevojë vetëm për njerëz që kanë letra në rregull. Është pa mjaftueshme Shqipëria sotme. Ne kemi nevojë për profesionistë. Dhe sistemi aktual ka dështuar të sjellë profesionistët në krye, edhe për shkak të një lloj frike nga linçimi politik dhe mungesa një konkurrencë. Ne po shohim që shumica e posteve po rishpallen për shkak se s'ka konkurrent dhe po shohim që i kategori njerëzish vazhdojnë konkurrojnë për çdo lloj posti. Për sa kohë që Strasburgu do thotë fjalën e fundit, për sa kohë që mungon drejtësia, do thotë që ne jemi në një situatë, po themi, ku nuk jemi përgatitur, ku kemi luftuar shumë për të larguar dhe nuk kemi menduar për të futur njërë sistem. Dhe duket sikur këtu konsistojnë edhe kërkesat e reja të cilat mund të na vinë nga Bundestagu Gjerman në këmbim të hapjes negociatave. Gjenim time edhe nga takimet diplomatike, ka një vendimarrje nivelin e lartë dhe debati ka qenë i tillë që nuk po i vlerësojmë si Shqipëri, kështu që mos bëni lobbying, por do merret një vendim nivelin e lartë dhe niveli i lartë, siç duket përgjigja do jetë por. Është një vendim gjeopolitik i cili ka injoruar zhvillimin në Shqipëri dhe ka marrë rëndësi më të madhe për shkak nevojave të Europës për zërimi dhe rivalitetin me aktorë të tjerë politik. Shqipëria po përfiton në këtë pikë dhe është lajm i mirë për shqiptarët. Se në fund fare, nëse ne jepet ftesa për hapjen e bisedimeve, është një mundësi më madhe për qytetarët që të monitorojmë qeverinë dhe kush do të qoftë në qeveri. Nga ana tjetër, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, raportoi para Komisionit të Pavarur për koordinimin dhe monitorimin e reformës zgjedhore ditën e dieshme, pikërisht për punën e bërë deri më sot për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë. Ku është procesi vettingut, SPAK dhe gjykata kushtetuese ishin pjesë e raportimit të zotit Ibrahimi. Ndjekim. Në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Lartë të Prokurorëve për më shumë se 1 orë e 45 minuta, Gent Ibrahimi ka raportuar për çdo gjë që lidhet me ngritjen e SPAK dhe garën për prokurorën e përgjithshëm. Këshilli i Lartë i Prokurorisë është organi i parë dhe kryesor që do bëj interpretimin e kësaj klauzule kushtetuese. Pa na takon ne në radhë të parë të themi, me vendim natyrisht, nëse është e mundur apo s'është e mundur që SPAK të fillojë me më pak se 10 anëtar. Kështu që për fat të keq nuk ju jap dot një përgjigje përfundimtare se duhet paragjykoja vendimin e kolegëve dhe të Këshillit. Lista me renditjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm do të jetë gati brenda muajit tetor. Vlerësimi, pikëzimi dhe renditja e kandidatëve do të përfundojë brenda muajit tetor. Në këtë afat nuk janë llogaritur ankimimet e mundshme nga ana e kandidatëve të skualifikuar apo ankimet për renditjen. E duke qenë se njëri prej kandidatëve vetëm sot e ka kaluar me vendim të formës së prerë provën e vettingut, kjo na mundson ne që nesër të marrim vendimin nëse të 4 kandidatët apo jo të gjithë prej tyre do të kalojnë në fazën tjetër që është faza e vlerësimit dhe pikëzimit të kandidatëve. Ditën e mërkurë, Këshilli do të mblidhet për t'i dhënë fund fazës së parë të procesit për përzgjedhjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, ndërsa ditën e njëjtë fillon faza e dytë dhe finale e procesit, që është ajo e vlerësimit të meritave profesionale të kandidatëve dhe renditja me pikëzimin e tyre. Kemi një garë vërtet reale përmet një prokurori të përgjithshëm aktual dhe një që garon për prokuror. Dikush që vjen nga pozicioni i prokurorit të përgjithshëm, ku ka shërbyer për rreth 2 vjet, natyrisht i ka disa avantazhe. Kjo nuk do ishte hera e parë për Këshillin kur ne na takon të barasqeshojmë atë sheshin e betejës, nëse mund të përdor këtë term figurativ, për kandidatët që konkurrojnë për pozicione të ndryshme. Të njëjtin operacion e bëm edhe në rastin e prokurorisë posaçme. Por gjendjen aktuale në sistemin e drejtësisë, procesin e vettingut, analizën e shifrave dhe treguesve matës që kemi deri në momentin që flasim, do të analizojmë sot në studion e Ditarit me zotin Gerti Shella, drejtuesin e Infochip. Mirë se vini. Mirëdita, mirë se u gjeta. Zotin Shella, por fillimisht ju ftoj të ndjekim një material i përgatitur nga kolegu Armand Berami, i cili flet sigurisht për ngërçjen e gjykatën aktuale të Kushtetutës, por njëkohësisht edhe në gjykatën e lartë, për cilën do ta kemi edhe temë diskutimin në studion e sotme. Këshilli i Embrimeve në Drejtësi tashmë ka miratuar dhe renditjen përfundimtare të 6 kandidatëve për 4 vende në gjykatën kushtetuese. Në ditët në vijim, lista do t'i dërgohen presidencës dhe parlamentit, por mungesa e koordinimit mes tyre do ta zgjasë afatin e qëndrimit jashtë funksionit të kushtetueses. E ndjekim materialin dhe rikthehemi me diskutimin në studio.
Fundi i shtatorit e gjen gjykatën kushtetuese më pranë plotësimit me 4 anëtar të rinj, por ende larg nga dita e funksionimit normal të saj. Pasi i kaloi në filtra verifikues të figurës dhe profesionalizmit, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi vendosi renditjen përfundimtare të 6 kandidatëve që synojnë 4 vende të kësaj gjykate. 2 prej tyre do të përzidhen nga presidenti dhe 2 të tjerë nga kuvendi. Burime pranë KED thanë për A2 CNN se pas miratimit të listave, po përgatitet dokumentacioni i nevojshëm shoqërues dhe se në ditët në vijim, listat do t'i përcillen institucioneve përzgjedhëse. Sipas ligjit, presidenti duhet të zgjedhë anëtarin për çdo vakancë në një nga 3 emrat e parë të listës, ndërsa kuvendi e zgjedh anëtarin e tij me 3/5 e votave. Por situata nuk është e thjeshtë. Disa prej kandidatëve kanë shprehur interes edhe për vakancat e presidentit edhe të parlamentit. Kjo do të thotë që 2 institucionet duhet të koordinohen për të mos zgjedhur të njëjtat emra. Në të kundërt, procedura e përzgjedhjes duhet të nisë nga e para, që përkthehet në disa muaj të tjerë vonesë. Nga ana tjetër, edhe 4 anëtar të rinj nuk e nxjerrin nga ngërçi kushtetuesen. Aktualisht, ajo ka vetëm një anëtar, ndërsa numri minimal i nevojshëm për funksionimin e saj është 6 të tillë. Diskutimi tashmë i takon studio dhe zoti Shella. Zoti Shella, keni bërë një analizë dhe kësaj radhe në Fokus të Infoçi përsëri gjykata e lartë ngërçi i saj para reformës dhe në këtë fazë ku jemi të reformës në drejtësi, cilat janë treguesit kryesor për cilin ne mund të flasim sot. Dikur më flisit për një periudhë vakumi me shekuj. Sot çfarë mund të themi? Vakumi vazhdon. Për fat keq na duhet të ndajmë me publikun dhe audiencën duhet të respektuar. Evidencat jo shpresdhënëse që përpara reformës kemi pasur një eficiencë të gjykatës lartë më të lartë krahasuar me vitin 2019 që është një vit në kulminacionin e reformës. Konkretisht ka pasur diku rreth 1425 vendime të marra në vitin 2015 nga gjykata e lartë në vlerësimin e fundit që bëri Infoçip në partneritet me NED në Washington DC, ndërkohë që në vitin 2019 janë vetëm 12 vendime të cilat u morën nga Kolegji Administrativ i Gjykatës lartë. Ky i fundit, siç ju e dini dhe siç publiku e di, pushoi së funksionuari edhe me shkarkimin për shkak të vettingut të vetë kryetarit të kolegjit dhe të gjykatës së lartë njëkohësisht, zoti Xhezair Zaganjori, në 30 korrik të vitit 2019. Zoti Shella, për vëmendje, a mund ta përsërisim shifrën edhe një herë nga 1425 në 12? Në vetëm 12 vendime. Kjo është një rënje drastike e eficiencës, nga ana tjetër problemi shqetësues është që në analizën e 5 viteve të fundit, gjykata e lartë ka gjykuar sigurisht jashtë kushteve optimale dhe për fajt të tyre pa diskutim, për shkak se ne në rezulton që 86% në mos gaboj shifrat, po rreth 80% për të rrumbullakosur janë gjykimet të ndërtuara jashtë një afatit të arsyeshëm ligjor, për të shkuar me rreth 60% të administrative është jashtë afatit të arsyeshëm ligjor dhe diku rreth 55% të totalit të çështjeve në kolegjin penal të shqyrtuara jashtë afatit të arsyeshëm ligjor. Gjykata e lartë sigurisht u përfshi për shkak të proceseve të vetimut edhe në skandale, të cilat do t'i themi me kurajo. Rasti gjyqtarit Admir Thanza ka legjitimuar plotësisht një vetim të rep të gjykatës lartë, nga ana tjetër pararendësja në skandal një tjetër gjyqtare, zonja Andrea, e cila u akuzua dhe u dënua nga vetë gjykata e lartë më pas me vendim penal për korrupsion pasiv të funksionarit publik. Flasim për rekorde kriminale, por edhe shpërdorim detyre. Ka shpërdorim detyre të faktuar, ka dënime me burg të dhëna për fshehje të rekordeve penale të anëtarëve të gjykatës lartë, nga ana tjetër ajo çka përbën një skandal të madh në vlerësimin tonë është rrethana që në gjykatën e lartë, pra kjo gjykatë mori më shumë çështje, pra pranoi më shumë rekurse se sa mund të shqyrtonte, kishte një raport të pranimeve dhe shqyrtimeve 2-1, që do të thotë se aty u akumuluan një numër shumë i madh dosjes. Në vitin 2019 ne flasim për rreth 30.000 dosje të cilat janë tashmë në sirtarët e gjykatës së lartë që presin shqyrtim. Trupa regjisore, duhet ta them shkurtimisht, nuk e pret një periudhë e lumtur profesionale, ata duhet të mbyllin dyer dhe të shqyrtojnë pa humbur kohë. Në të kundërt, nëse flasim me parametrat më të mirë të gjykatës së lartë në vitin 2015, atyre në vlerësimet tona matematikore ju duhen diku rreth 20 vite kohë për të evakuuar vetëm stokun e akumuluar të dosjeve. Pra 2 dekada të tjera. E lumtur profesionalisht pa diskutim që nuk do të jetë, por duket se do të jetë as pak e lumtur për qytetarët që presin të shqyrtohen këto dosje. Në rastet se ngërçin e gjykatën e lartë do të vijojë, gjykata kushtetuese do të vazhdojë të mos jetë në këmbë, çfarë ndodh? Gjykata kushtetuese megjithëse nuk do të jetë në këmbë për shkak se vetë gjykata e lartë është organ e martesë, do më kthehem te kronika e gazetarit Armand Bajrami, që ishte shumë e elaboruar dhe shumë e gjetur. Gjykata e lartë në përcaktimet e reja kushtetuese ka
të drejtën për të emërtuar 3 antarë të gjykatës kushtetuese në kushtet aktuale që ajo është vetëm me 1 antar de facto, pasi de jure dhe zoti Dvorani ka mbaruar koha e ushtrimit të mandatit. Ajo nuk ushtron dot funksionin e emërtesës për të dhënë 3 nominaturat e saj për gjykatën kushtetuese. Çështja e gjykatës kushtetuese pa u zgjidhur çështja e gjykatës lartë është një ekuacion shumë i vështirë për mos thënë i pamundur. Kështu që diskutimi në këtë pikë ose thellimi i analizës është nëse donin ta shkatërronin gjykatën e lartë apo gjykata e lartë me papërgjegjshmërinë e saj shkatërroi veten. Megjithatë, analiza juaj flet edhe për numrin e përcaktuar të trupës e cila nuk është sot e tillë. Nuk ka një numër adapt për secilën prej institucioneve. A është kjo një problematikë tjetër e cila ka kaluar si pa u vënë re? Nuk është problem, duhet ta shikojmë si një oportunitet në vlerësimin ton edhe në raportin që ne shpallëm ditën e shtunë, për shkak se nëse në ligjin e vjetër të gjykatës lartë tashmë të shfuqizuar përcaktohej një numër tavan 19 antar, në parashikimet e realigjore nuk ka një maksimum se sa gjyqtar duhet të ketë gjykata e lartë. Ne i kemi rekomanduar ligjvënësve, pra vendimarrësve, po në mënyrë të posaçme dhe organeve të reja gjyqësore që të mendojnë opsionin për të dyfishuar deri në 40 numrin e antarëve të gjykatës lartë. Pra, numri duhet jetë enorm dhe kjo në raport me dosjet. Në kushtet më të mira duhet jetë 20, ku secili duhet jetë i pajisur me nga 2 ndihmësa ligjor, pra 80 ndihmësa ligjor në gjykatën e lartë, në kushte optimale, nëse duam që gjykata e lartë e re që do të saktohet të mos marrë për 10 vite rresh shqyrtim borxhi nga gjykata e vjetër që u shkarkua, do duhet të kishte diku rreth 50 apo gjyqtar në gjykatën e lartë. Ligji nuk e pengon një diçka të tillë. Ka një mosveprim nga ana e kuvendit apo ndoshta nga ana e kolegjës që është mos nxjerrja e vendimit të organikës. Ne akoma 2 vite pas formimit të këtyre pra ligjeve të reformës së drejtësisë dhe rreth 1 vit pas formimit të organeve të reja gjyqësore, të qeverisë së gjyqësorit, nuk ekziston, pra nuk rezulton të nxjerrë një vendim se sa do të jetë organika e gjykatës lartë. Edhe pse është kjo mungesë kaq thelbësore për numrin dhe panoramën që kanë institucionet? Është një mungesë përgjithësie në gjykimin tim, pasi ky vendim duhet kishte dalë, duhet ishte bërë prezent, dhe diskutimi duhet kishte filluar. Nga ana tjetër ne jemi munduar që ta nxisim si jashtëmi, si të vetmit vlerësues të pavarur që jemi të sistemit gjyqësor sa i takon eficiencës, dhe do të kemi shumë shpejt takime edhe në kuvend dhe në kolegj për të diskutuar mbi këtë opsion për ripopullimin e gjykatës lartë. Jemi në limitet e kohës dhe unë kam një pyetje të fundit. E di që Infochip është marrë dhe me krimin zgjedhor, ndërkohë që tashmë legitimiteti i 30 qershorit është një kusht për integrimin. Çfarë mund të themi më shumë në këtë drejtim? 3 nga 11 kushtet që u bën të njohura dhe publike dje si pasojë e vendimit të Bundestagut gjerman janë të elaboruara nga Infochip. Njëra është çështja e gjykatës lartë, për cilën prej 5 vitesh punojmë dhe i kemi si thua përcjell të dhënat tona. Çështja e krimit zgjedhor është trajtuar thellësisht nga Infochip në të paktën 3 vite rresh. Situata këtu ka qenë dramatike dhe jo shpresdhënëse. Nga 140 procedime penale të regjistruara, vetëm 7 mund të shkojnë gjykatës në vlerësimet tona 3 vjeçare, për të cilave askush nuk u dënua, ndërkohë që një kusht i tretë ka qenë çështja e pushimeve nga puna në administratë publike, ku ne kemi probleme të rëndësishme. Pra, asnjë dënim nga 140 dosje të cilat janë të dorëzuara dhe vetëm 7 prej tyre kanë arritur në stadin e shqyrtimit. 7 prej tyre janë dërguar gjykatës, gjykata nuk ka mundur dot të marrë vendim për to. Pra në Shqipëri krimi zgjedhor ka ngelur i pandëshkuar, edhe pse në marrëveshjen midis Ramës dhe Bashës në 18 maj të vitit 2017, ata kanë dakord të thellojnë apo të ashpërsojnë kapitullin 10 të kodit penal që kishte të bënte me krimet zgjedhore apo krimet që të cënojnë sistemin demokratik zgjedhjeve. Kështu që vendimarrësit marrin vendime, çështja e zbatueshmërisë tyre ngelet pezull. Ne jemi të kënaqur që 3 nga studimet tona bazë janë përkthyer në 3 kushte për integrimin e Shqipërisë. Nga ana tjetër, jemi pesimist duke parë shifrat se si mund të zgjidhen tashmë këto probleme shtëpie që na kanë dhënë. Nuk dua ta lëm mirë diskutimin, e kemi diskutuar edhe radhën e kaluar në studio për njerëzit e vetuar dhe ata të cilët deklasifikohen nga sistemi dhe mbeten të lirë. Tashmë një kusht gjerman vjen pikërisht në këtë drejtim. Këta njerëz duhet të ndiqen penalisht. Ne kemi hedhur këtë për diskutim ditën e shtunë dhe pjesa e rekomandimeve tona ka qenë që sistemi i gjykatave ose duhet të gjejë zgjidhjen që përmes një artifice ligjore të rifut në sistem, duke ju dhënë mundësi të përmbushin detyrat e pambyllura këta gjyqtarë që u larguan, sa ta marrin rrogën. Pra, të rikuperojnë veten. Po, ky stok i madh, kjo magazinë e madhe, ky borxh i madh që gjykata e lartë konkretisht po themi i ka lënë sistemit, le të zgjidhet nga ata që morën borxhin, nuk është kusuri të tjerëve të presin. Nga ana tjetër ne kemi për kapitullin e ndjekjes penale, se kjo është një tjetër pikë e rëndësishme. Ky është rekomandimi i rëndësishëm që ne kemi dhënë, pa diskutim që nuk mundet ta pranojmë si ide dhe këtu ka një përmas racionale që të gjenden me pasuritë pa justifikuara
dhe këtu ata të vazhdojnë të marrin rrogën për shkak se vetëm janë pezulluar. Ju duhet ta dini dhe unë ndaj me publikun e gjerë që në situash kuadër të ligjit për vetimin për vlerësimin provizor të gjyqtarëve dhe prokurorëve, në momentin që kalon shkallën e parë të vlerësimit në KPK derisa të dalin në apel, që është në gjykatën kushtetuese, ata vazhdojnë të marrin rrogë në mos gaboj 75%. Edhe sot e kësaj dite, zotë Shella, unë ju falenderoj për analizën dhe shifrat që sollët sot. Faleminderit për mundësinë për të komunikuar. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.